Për pronarët e kompanive të cilët një vit më parë ndonë se morën dim shtetrore, nuk u adhan pagat punonjësve të tyre e nde nuk ka përgjëtsi penale. Në gusht të vitit të kaluar, Drejtorisë për të ardhura publike ju kërkua të përcakton të përgjëtsin për të gjitha kompanitë që abuzuan mendimen. Nga drejtoria për të ardhura publike, thonë se prokuroria kërkon vazhdimisht informacion e shtesë. Ne jemi në komunikim të vazhdueshë me Prokurorin Publike Themelore, sepse njëjta Prokurori vazhdimisht nga kërkon informacion shtes në lidhje me kompanit specifike që kanë abuzuar vendimë shtetërore. Do është ta sepse është një proces i gjërë për një numër të matë të kompanive, do të duhet më shumë kohë që Prokuroria të veproj, thasa një Lukarevska, drejtoresh. Praktika e mos së pagave vazhdoj edhe pas përfundimit të ndimës shtetërore. Deri në të tor, gati 15.000 punonjës nuk morën paga. Ja ndërguar vërejtje deri të të gjitha këto 5513 atim pagues dhe si pas kalendari ton të aktiviteteve në periudhën e ardhshme, sot ose ditën e partë të punës pas festës, do të duhet të dorzohen blokime, pohoj Sanja një drejtoresh. Përveç rogave pas kontrolave të bëra të një numër i mathi firmave janë gjetur edhe paregullësi të tjera. Në 8 muajt e fundit janë kryer gati 2.000 kontrole, ku në pas të taksave dhe kontributeve, kompaniti kanë borç drejtoris për të ardhura publike gati 1 miljard denar.